50 veta për i herë. Lini të marroj ata. Kjo pra ka qenë deklarata me të cilën del sindikata e pedagogëve, ndoqët vet kreun e sindikatës, do të vijohet të protestohet dhe do të vijohet të mos ketë mësim nga ora 10 deri në orën 12. Në fakt, Zoti Kovaçi u shpreh për një pezullim të mësimit deri në fund të ditës sotme, pra nëse do të shkonte edhe për te orës 12, por lidhem përsëri me Osman Stafën tani për të marrë tjera informacione prej ti. Kreu i sindikatës foli tek Universiteti Politeknik, aty ku i bëri thirrje të gjithë pedagogëve për të bashkuar atje çdo orë 10. Po, Osman. Përshëndetje përsëri, Nisida. Atyre, nga të paktën se çfarë kam parë, edhe disa prej klasave të cilat në orën 10 vendosën të ishin, pra pedagogët vendosën që të ishin në auditorit e tyre, disa prej tyre e kanë braktisur temi procesin mësimor, ndryshe nga pedagogët e tjerë të cilët që në fillim vendosën të dilin përpara fakultetit të gjuve të huaja për të protestuar, sa ka që kam parë dhe situatën tek fakulteti i ekonomisë, ku edhe atje pedagog të ndryshëm ishin përpara pra ndërtesës fakultetit të ekonomisë për të protestuar, sa ka që unë pranë meje, pranë ndodhet edhe një pedagog tjetër, Edvin Cami, përshëndetje, mund të afrohemi. Protestat do të vazhdoj, deklaroi Zoti Kovaçi, pra kryetari i sindikatës së punojësve të universitetit. Jeni të vendosur ju si pedagog të shkoni kësaj betaje pra deri në fund, duke qenë se kryeministri Edi Rama ka deklaruar më herët se ultimatume apo kërkesat forta nuk pranon, pra nuk mund të shkojnë me të tilla protesta apo ultimatume. Natyrisht që ne pedagogët që jemi këtu e mbështesim protestën, ndoshta nuk jemi në rrethanat e një organizimi të përsosur, nuk është se kemi pasur kontakte të drejt për drejta me sindikatën, thjesht u përgjigjemi ftesës tyre dhe besojmë se ata kanë parë. Pra thoni që kjo çfarë ju bëni nuk është e organizuar, pra por është një ftesë. Pra kemi një ftesë nga ana e sindikatës dhe kolegëve tanë që janë të angazhuar me sindikatën dhe jemi përgjigjur kësaj ftese individualisht, gjithë se cili si që ka gjykuar vetë, po që se do kishte qenë një organizim në kuptimin e mirë fill të fjallës, në kuptohet që rethana do të kishin qenë tira, do të kishte pasur një foltore, do të kishin pasur një prani të gjerë dhe më të zhurmshme, por bëhet fjallë për një mbështetje, e gjykojmë të arsyeshme kërkesat e sindikatës si në drejtim të trajtimit më të dinjitoz të pedagogëve, ashtu edhe në kuadrin e mbështetjes për kërkimin shkencor në universiteteve, dhe për këtë arsye edhe jemi të gatshëm, të paktën besoj se flasë të nëmër gjithë kolegëve që janë këtu, që ta mbështesim këtë protest deri në fund. Pastaj, nëse sindikatët do të tregohet më e angazhuar për të organizuar diçka më mirë, besoj se edhe prania do të jetë më e madhe. Profesor, si e keni shpjeguar studentëve, duke qenë se ata janë dhe patjetër dhe të prekurit kryesor të këtij bojkoti tuaj, sepse patjetër ju në këtë orar duhet ishit në mësim, por ju keni vendosur të bojkotoni sepse keni arsyet tuaja, keni kërkesat tuaja drejtuar qeverisë shqiptare, e cila deri më tani të paktën nuk ka krijuar ura komunikimi me sindikatën apo edhe me pedagogët? Nuk ka pasur në investirësi, asë nuk ka pasur nevoj që të shpjegohet diçka studentve, ata kanë organizimet e veta, forumet e veta, po të keni vënë edhe organizatat e tyre kanë bërë thirrje për të mbështetur këtë formë proteste. Nga ana jonë ne i kemi mbështetur studentët më herët kur ata kanë pasur pra kërkesat e tyre drejtuar qeverisë, ka qenë kënaqësi të mbështesim ata, dhe është po ashtu kënaqësi të shikojmë që edhe tani ata janë në krahun tonë. Një pyetje dhe kërkojnë ndjes për këtë pyetje, por jemi detyruar ta bëjmë përderisa jetojmë këtu. Rroga një pedagogu, rroga juaj, sa ju ndihmon për të përballuar kostot, le të themi mujore, sepse tek e fundit ju jeni një familjar, keni familjen tuaj dhe patjetër keni edhe detyrime ndaj saj. Rroga që ju merrni si pedagog, si themi shtresa më e lartë e një shoqërie intelektuale të këtij vendi, si trajtohen sot?
Besoj se nga ana financiare trajtohen, si shdo da konstaktoni edhe vetë, më keq se sa gazetarët në një farë mënyre. Për te i kësaj, më shumë se sa për të ardhurat personale, unë këtu dhe shumë nga kolegët tanë, jemi për të mbështetur një kauzë që gjykojmë të drejtë. Për më tepër, ne që punojmë me gjuhët e huaja, gjithmonë i kemi disa mundësi më shumë se sa tjerët, mundemi që të merremi me përkthime, me angazhime të tjera, të cilat na mundësojnë që ti plotësojmë të ardhurat tona, ose si po them, pjesë stafeve akademike, duke pasur kontakte me institucione të ndryshme, mundemi që të mbështesim kërkimit tonë shkencor me bursa për shkak mobilitetit etj. Por jo të gjithë i kanë këto mundësi, gjithsesi ne mendojmë, besoj, edhe këtu flas në emër të kolegëve që janë, që kërkesat janë të drejta, bëhet fjalë që trajtimi në kuadrin e angazhimit që ka qeveria ndaj universitetet publike, trajtimi duhet të jetë dinjitos. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ne flasim me një tjetër